متمیرات شوي كي من درمت ميرات بوشت هلين دان باسكا لفدو باك ما شونس چه دوت اشت e vërtet që ju më përkujdes përveç anës sportive, kom të ndu më përkujdes edhe për pjesë tjera, sepse popularitetin dhe njëherë din me qenë pak i pomë shërshëm, të mos për vajzat. Është ko, jashtë zakonisht e fështirë, kur po mbizotrojnë skandale, kur po gjdo sand i kesë paracet lajmë të madhë. Në raport me nxënësit e mia, gjithmonë kum qeni suksesshëm edhe i kum po edhe i kum këshillu si kur që i këshilloj edhe vajzat e mia, që fama din me qenë fik me dyteja, që përveç anës sportive, njerës gjithmonë intrigohen, dëshirojnë që t'ju qesin një situata, ndërshta të palakmushme që unë personalisht nuk i pëlqej. Edhe gjithmonë e kemi gjerë një gjuhë përbashkë në atë kuptim, sidomos me fillimisht ma lindë në orën, ma ndaj edhe me sportista tjerë, distrinë dhe tjerë në radhë. Gjithmonë e kom pasë një qasë, edhe gjithmonë kom tentu me i bindë me vepra, me njerës caktumë që kanë pasë nështë sukses të madhë, po në fund kanë përfundu jashtë zakonisht keqë. Sa yje botërore në skenat ndryshme, së po thomë tash veç sportive, por edhe muzikës edhe të filmit që përfundojnë jashtë zakonisht keqë, përfundojnë me droga, përfundojnë me alkohol, përfundojnë me jetë të qëthurur, diçka që kur s'kom pas dëshirë me ndodhë me nxënës të mi dhe po mendoj që ja kom arritë qëllimit, ato sot janë personalitetet fuqishme, ato sot janë sportistët të mëdha, kanë përfundu shumica prej tërë edhe fakultetet, edhe janë të angazhume edhe në universitetet ndryshme, ftohen nga institucionet ma të fuqishme sportive nivellit botëror, ftohen për seminaret ndryshme, flasin rrjedhë shumë gjuhën angleze, janë komunikuse, edhe gjithë kjo mu më bënë njërë zakonisht lumëtur që përveç anës sportive, gjithmonë kom tentu me qenë një këshiltar i tyre për jetën, edhe po më duke që e vlerësojnë, do t'a vlerësojnë të armen besaj edhe ma shumë. Trajnar, ma linda tha dhe këtë pjesën e vlerësimit prej anës shtetit, e unë përdu me t'pyt për këtë anë edhe që shbërë mundi që shumë vande që ndoshta nuk e njohin pavarësinë e shtetit tonë, ngritët flamuri i Kosovës si një kampion në advant edhe krejtë e fundit qëfar trashëgimi e dërmelon